Të më vraftë Allahu. Do ja qino njerëz burrin e do ta publikoj mundin, po dale kur të ngrihen nervat. Po s'ja qiva burrin o njerëz, moj ta hedh me video, me foto atë dhe më qifsha rob, më posto prap. Kishe bërë, bëra unë një video, kur po, a e kupton? Kot, se isha shumë qef, se është i mirë kështu e djali, nuk është i shëmtuar, ka dhe lek. Po një herë ja jap pronarit madh, do me thënë shefit madh, edhe më futin punë. Një herë shefit madh edhe mirupafshim. Nuk ka si gjë, po pse me si janë futur këto të gjitha? Shefit madh një herë mirupafshim, mu futën punë. Po pse me si janë futur këto të gjitha? Shefit madh një herë mirupafshim, mu futën. Ka çuar njërin. Ore, është më mirë me këmbë hapur apo me këmbë mbyllur? You are passport, I passport, you passport? Where are you from? Albania, mafia. Where are you from? Albania, mafia. No. Okay? No, please. Only you love me. Pa pa shumë, më hap zora bythës për ty. Pa, je. Zbërtheu pantallonat, tha ma po deshe më bëj një kështu qafe atyre kari, thash. Flas çfarë të doj mua. Pallaska ime dhe nuk mund ta ndon dot njeri. Unë i çoj te News 24 me fleta, na fletat. Unë jam budallaqe. Pres unë damarët për një mashkull? Unë të pres damarët për një mashkull? Ti mbyllën sytë para koje për një mashkull? Për një feshkull? Për një rrot? Po ja me i shpirt, po ja me i shpirt, ja me i zemra e jezëm. Ja Allah, maj, për një rrot, pisni veti, ja Allah, maj, lipsur, lipsur, a zoti nuk ja ka, la për haram jetë. Pa, pa, pa. O zot. Oh, sa po më dhem koka. Oh, zot i madh. S'mune është ti të rrish pa mu. Jeni ndarë? Jo, jemi akoma, që jemi në jep respekt. Më falë, shkërdhemi në jep respekt, pallohemi në jep respekt. Në raste feste. Po i kështë birdo, na lerat. Na lerat. Pimi çik ujë me sheqer, tash se na ra sheqeri, kape çik. Kape çik. Ai, zoti ma. Po qa, po, nga maturë, thot ai. Unë që për maturë kam vesh fustanin që ma dha i komshie, që ishte e grisur, e kupton? Dhe mami... O, zot, mami im që mori lemerin për të gjetë 30.000 lekëshin tim se s'kishim edhe unë thosha, o, maturën, o se, do vras vete, do pi, do idhem nga mullari, e kupton ti? Qa traume më hape mua ti tani? E kupton qa traume më hape mua ti tani zemra që unë do kisha hedha mullar. Ore, e dini ju që të gjithë nuk shkojnë matur se ju hap zorra, shkojnë të kapin shoqen e klasës. Njëkohësisht për mua ishte se unë e kapa vetë shokun e klasës. O, oh, mraf, zemra mraj që kjo, ma ngrej që sheqerin. Ka mundësi? A ke thonë? Po. Më së to qika ja me shka bona. Po më vrame kemën! Vrame kemën, largo! Ko qëtë qikë se u kujtë... Po largo, pra! Kë po hecë, u kujtë sa që po hecë kë. Po po hecë! Bandashi, ma... Na vrame kemën! Me qa merresh? Kështu me perime me këto. Po të pëlqejnë perimet, po? Po. Ato të gjatat zakonisht.